Vazhdon sherri mes shoqeve të dikurshme. Tajna left the chat. Kunjat e reperes ishin për Dafinën. Nga shoqëria e tyre sollën edhe një bashkëpunim i cili rezultoi shumë i suksesshëm, por papritur Dafina dhe Tajna prishën raportet dhe kjo u reflektua edhe në rrjetet sociale ku shpesh janë thumbuar. Jo publikoi një video në TikTok ku shfaqet me mikeshën e saj e cila po ashtu quhet Dafina, ku shkruan: "Pa mua nuk ekziston ajo, pa të nuk ekzistoj unë." Mes shumë komenteve diku shkruan: "Tajna left the chat, largohet." Mirë po gjithë vëmendjen e ka marrë Dafina e cila shkruan: "Më mirë." Ndërkohë Tajna nuk ka qëndruar në heshti, reperja ka postuar një foto me bikini ku teksta ka shkruar: "Prej syzeve Prada, ku je, nuk po të shoh fragment ky nga kënga e saj e fundit."